Shkolla e mesme e përgjithshme Olsi Lasku në Durrës ka zhvilluar një aktivitet sensibilizues me iniciativën e Inspektoriatit të Mjedisit dhe Mbrojtjes së Territorit. Tek të rinjt janë shpërndarë broshura për mbrojtjen e mjedisit. Ishte ky inspektoriat që i dhuroi shkollës disa rënj me PEM Selvi që janë mbjell në oborin e saj. Kemi vendosur të dhurojmë dhe mbjellin disa fidan, duke inkurajuar ndërmarrjen e iniciativave të tilla në vimësi, tha inspektore e mbrojtjes së territorit dhe mjedisit në Durrës, Ergisa Doko. Në fokus mjedisin, jo vetëm si institucion që e ka në mision në vetvete, mbrojtjen e territorit dhe mjedisin dhe mbrojtjen e ti, kemi zgjedhur pikërisht të zhvillojmë një aktivitet të tillë sensibilizues tek brezat e rinj, duke parë si qëllim dhe edukimin mjedisor, duke nisur nga ata për të dhënë mesazhin më të gjerë për gjithë qytetarët, duke nisur nga këtu që në mbajtjen pastër të hapësirave të shkollës brenda dhe jashtë, dhe më tej për ta zgjeruar, duke qenë se mjedisi është i të gjithëve, na përket neve që ta mbrojmë rreth parë si institucion që e ka në mision, por të gjithëve sepse është e ardhmja për një jetë më të shëndetshme dhe normalisht për vimësin e së gjithës. Fran Simoni, nëndrejtori shkollës Olsi Lasko, tha se edhe të rinjt japin mesazhe se toka dhe mjedisi u takon të gjithëve dhe kujdesi duhet të jetë i madh. Sot është një ditë e veçantë dhe ka një simbolik tepër të veçantë të mbjellish PEM sot në ditën e 8 marsit në festën e nënës që simbolizon jetën dhe bima simbolizon jetën në një farë mënyrë. Dhe kjo na vën shumë në motivim, qoftë stafin, qoftë nëzënësit, pikës pari për të mbajt mirë të ambient, i cili është bërë më të vërtet i bukur, si pasoje një investimi nga të rëndësishëm nga Fond Bashkimi Europian, dhe kjo na motivon në dy fish, qoftë për shkollën, qoftë për ambientin, por edhe nesër, se këta do dalin një jetë, do diku do shkojnë në universitet, do jenë qytetarë të Durrësit, të mbajnë pastër ambientin ku do që shkojnë, të mundohen të regjenerojnë bimësin, sepse pa bimësi s'ka jetë. Mesazhi që përcolli IMT në Durrës në këtë aktivitet ishte që kjo strukturë nuk ka vetëm qëllim prishjen e objekteve pa leje dhe vendosjen e qobave, por dhe sensibilizimin e shoqërisë për të qenë qytetarë që mbrojnë dhe ruajnë mjedisin e përbashkët, ndaj dhe vetë të rinjt e mbështesin këtë aktivitet. Si që dim, jemi në muajin e tokës dhe mjedisi është i të gjithëve ne, ai na përket ne dhe si pasoj, ne jemi përgjegjës për ta mbajtur atë të pastër. Mbrojtja e mjedisit nga ndotja është përgjegjësia e secilit prej nesh për një jetë më të shëndetshme.